kanalitim. Nuk e bëj kështu hyrjen unë. E bëj unë, o mos. Okej, mirë. Mirë se erdhët përsëri në këtë kanal. Mirë se erdhët në... Mirë se erdhët... Aja s'ta më të se kaj, vajtë. Për... Vazhdo pra! Ta një si bërë, ma si gjë për... Nuk e di, kur e për 9 kilo hapjem, gjithë mund më nga tronë. Nuk mund të përqëndrohem. Lërë, tani mos e ngacmove ti. Atëherë, siç e shikoni, kjo video është ndryshe nga videot e tjera, nuk është sfit, nuk është challenge. Challenge është në fakt. Po si po ne jemi në sfit ne dy. Ne dy jemi në sfit. Okej, le ta themi një sfit mes meje dhe Adilov. Shumë shpesh nuk po vihemi ne dy në sfit. Dhe Eli kshu jashtë lojës bën si prezantusja, të trollë nuk kemi me ushime, gjejeni, keni 3 sekonda të shkruani, 5 sekonda të shkruani në koment. Dhe da keni parë nga titulli. Po, keni 5 sekonda të shkruani në koment. E kanë parë nga titulli, një, gjithë se si a gjele. 3, në shto se kanë post më ndje. 3, 4, 5 kombë, sot kemi një challenge të gjejmë, aktorët, këngëtarët, kështu të vipat. Vipat, he. Po, Eli. Po. Ti të rajtë tregoshin e të gjejmë. Atëherë, jeni gati ju? Gati! Po është e në fpia? Më gati se kur. Ua? A bëjmë të shofim një apo jo? Unë, foton një ku do jave më ndihme? Ui, pas ka bërë, për mos di kështë shkështë. Do të kemë këtu poshtë. Okej. Pari. Mos shqipë të është foto e parë. Të lutem nuk do e prekës, këtu të dhe. Po mirë, a ta të regoj pak edhe këtu. Po, do e të regosh të foto, do e japësh foto. Vetëm buzët ke vënd ti. Po. Ta të maloj pak foton? Me sa ku të është bashku? Po. Maloj pak fare. Nuk do të prekësh telefonin fare. Ma e luma. Jo. Kam ke nopër? Jo, fare. Është i huaj apo shqiptar? Nuk mund të japë fare ndihmë. O, i huaj është shqiptar të fare. Shqiptar të falova pak tani. Ku shë shkriba? A, muziku. Jo. Vetëm një gjemë, thuaj, është i huaj. Mos është të mund të japë. Mos është këngëtari që vdish greku. Matlip? E ke seriozisht? Më falë, jo, nuk është ai. Jo. Okej, nuk është ai. Agile! Ti mund t'a gjesh këtë? Dhe në gjon. Po, dhe në gjoni. Të drejten e jegi. E ti pse i the, Agile, ti mund t'a gjesh këtë? Po, po, tani jo, se për të tjera! Po, kizo me si po, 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 mos ma fush po. Mirë. Dhe në gjoni, e ko të afjo. Sa the, Agile, ti mund t'a gjesh këtë? E di move ti veç. Po do t'ju mund t'a the më vonë? Ku i dihet? Let's go, baby! Atëherë këtë, mund t'a gjeni të dy. Ke ka voj stajna! A, si ke prej, ke ka prej! Jo, o. Loredana! Jo, o. Të zmaloj fotë? Zmaloj e pak. Bora, zemani! Ti këtë një ndje, jo. Vëtëm toj në dikë. Atëherë për të zmaloj e pak, se kam zmaloj e pak më shumë këtu. Mund t'a gjeni të dy këtu. Duket shumë qartë. A di si e më, e di? E di, po. Loredana. Po jo pra e thamë. E thamë jo. Tajna e thamë. E thamë jo. Ka qenë Big Brother, vetëm papa jo. Nuk mund të e dhe... Antonella të Big Brother! Jo, nuk është Antonella. Kush është kjo që pas ka undur në kaq të votë s'ke lirë? A shqiptare? E njifni të dy. Personalisht? Nuk e di. I ndëgjojmë këngë të saja, për ditë. Mund mos jetë edhe këngëtare. Nuk është këngëtare, po të dhe që është këngëtare. Kjara ti të? Po, është Kjara. Mu si ti u kizu me kjo. Mami ka bë me hile, s'ka mundësi. U si peri mami me hile, hile ka telefonin. Po është telefoni jatë. Ha vazhdojmë? Vazhdojmë, po. Këtë mund të gjeri të dy. Okej. Unë! Unë! Maluma! Nuk është maluma, dhe mojë, mos e përplatë. Është noizi. Yes, është noizi, e ke të qarë. Noizi ka bust, ka gjëra të spërë. Po aqë anë duket. A, si se gjithë të fërë. Sa, këtari në përmëtërë. Jini 2 me 1, po. Për kë? O, për mua, për mami. Vazhdojmë? Gjedonin, po. Gjedon gjonin. Ej, u... Mos shikon dhe... Atëherë, këtu. Kështë është kjo? Tajna! Jo.
Oe! Luana Violța. Jo. Loredana. Jo. E shqiptare? Po. Nuk e për ta marr. Është burrë më duke. Marina Violca. Jo, nuk është burrë, Agile. Me lipstick dhe me lip gloss. Edhe flokët këtu. Së më bërë plastike. Kushe ka gru këtë? Që dieta nuk është? Jo. Unë vetëm... E do të shtypësh këto, më fërë. E njefë këtë. Bënë bëjtje që njofë, e njofë e si... Prezentus apo këngëtare, vetëm kaqë? Këngëtare. Këngëtare? Dafina Zeqiri. Dafina Zeqiri. Po së di, e njefë, por Agile! E njefë! Agilos ngrihet nervat se nuk i njeh shumë këngëtar shqiptar, se më shumë dëgjon të huaj. Dhe ngrihet nervat se Eli ka zgjedhur vetëm shqiptar deri tani. Uroj të ketë ndonjë të huaj. Deri na sa jemi 4-1. 4-1. Atëherë 3-1. 3-1 kur i bëre 4. Jo, 3-1, jo 3-1. Okej. Muzik. Jo. Çfarë ka i hyrë nga u harrova? Ma thuaj, ma shpjegoje. Është ai si kaçurrelc këtu? Hë? A e kam thënë mirë, këqyre. Po, vazhdo. Qa e ka orkizu me? Bruno. Jo. Ma, qa, më thoi, ku e ke parë? Ku e ke parë në televizor? Këngë, këngëtar. Nuk është këngëtar. A, është... Cobra Kai. Dhe më thëmë paka shumë. Qa paka shumë? Edhe është dhe së është. Edhe është dhe së është. A mund të zmadosh pak? Po e zmadova do duket shumë qartë. A e tha është parë unë kërë ishim të parë. Po, ku e ke parë ti këte që thua që që nga dhe ka që rejtë? Se kam poku, ku me e poku? Ku e ke parë, ka fjallë në film, në këngë, ku e ke parë? Në këngë! Në këngë! Në këngë! Në këngë! Atëherë. Dhe ti në këngë? Ka që mund të zmadoj? Yli Limani? Jo. Jo. Ujli e di se ku shumë shumë e hasa është parë. Qa fit, nuk fit mërë. Parë se me vazhdu këtu. Agile, jo, nuk është. Le dhe vula, a. Jo, nuk është le dhe vula. Jo, nuk është. Finem. Jo. Agile, bos. E njëf Agile këta e një? E njëf një të dy. Ty të gjitha i ke njëf të dy, edhe si kam njëf a njeri. Nuk është se e keni dëgjuar këngët. Po ku e dim, e kërës nuk kemi dëgjuar këngët? Po ku e dim, e kur do të... e njihni si person. Donaldi? Po, po nuk e kështi për këtë, kështu që... Donaldi! Jo, bëhet këtë gjë. Donaldi, I'm the winner now, I'm sorry, Donaldi, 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 Gaj, jeti winner! Winner! Jo, në këtë rrash nuk është asë njeri winner! Prit o ma, wow! Po si me nuk jam unë winner, e gjitha emrin! Po prit pa, ja, fotoja. Oke, unë e gjitha! Ojli, unë e gjitha! Nuk e gjitha, o ma, në duhet a shtypës këtë, po gjitha si, po të një e mpikët. Po her tjetër nuk fale, që kam shumë seriosisht, oke? Po të tjetër është? Do bëshë i maskë për ftyrë. Kjo është efsirë për të ndy. Bë ku e një fëtë? Dë dë vëshë, e një, e njihni. Tajna. Nuk është tajna, se mbetet me tajnën. Po isha të kur që të da kishë vend tajnën, se e shë të kam bërë. Loredana. Jo. E huaj apo shqiptare? Shqiptare. Ti vetëm shqiptare ke vend. Unë nuk i një fare, me jepja pikët mami, dhe këtë rëmë. Dua lipa. Jo. Je pja pikët, mamë, si së di. Mos marë. Në shkruaj një me parki, me në dhenë. Ka me në dhenë. O, Eli, ba! Jo, më të takin e në vesh. Më thuaj. Kjo është këngëtare, apo jo? Këngëtare. Këngëtare. Qëpëri. Tajna nuk është. Jo, ba. Ke bëmi hiles. Nuk e një ve, mërë mamë i fitore. Mos është veqen dhe këtë Big Brother? Jo. Mërë mamë i fitore. Kush është kjo këngëtare, o Eli? Dërzohem, nuk e di. Ti dërzohesh? Jo. Leonarda. Qa Leonarda, më ku e kështë Leonarda? Që ku Leonarda? Loredana! Loredana, Loredana! Ka është Loredana? Leonarda! O,
Aghile. Un nuk dërzojmë, kështu që i marr pikë vet. Jo, po po se gjetë s'ke si i marr pikët vet. Dafina, Dafina. E thap Dafinën mor. Nuk e gjetë. Po e gjeta, e gjeta. Oh, pritje e kalme. Prit. Zogji. Prit. Ha! Pra thuje. Prit, prit. Dorota. Kush? Dorota. Dora. Dorota, Dora. Po, Dora, Dora. Ja dhe foto e are. Prito, mamo, se shikoni, se jo, shikoni të tjerë ku. Jo, se nuk të tjerë ku. Jo, pra ndaj tu e ja. Pashof. Po. E pra, ha, shikon nga kjo pjesë. Ok, mira, jo, ashtu. Bravo, Akilo, jeni 3 me 2, apo po, jo? Po ti vedhe në njërë sytë, vedhe në buzët ti. Këte e ke vendos në që pari? Në fillim, jo? Dëm Gjoni, Noizi. Jo. Noizi? Muziku, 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 muziku. Jo, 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 jo. Ma... Qa bërno? Ha, vazhdo. Dorë magjike të lutën puno. Dorë magjike të lutën puno. Është këngëtar, është aktor. Është këngëtar? Në jo, aktor s'ke vë. Është këngëtar. Shqiptar, Kosovar, shtu. A, shqiptar, Kosovar. Yes. Është... Muziku. Jo. E thashe. Dorëzohem. Unë jo. Ti po, ti si kur do e gjej. Ti jo veri 5 orë. Që ka në të një. Si kur ka në njekër. Ha, vazhdo. Qa për të them? Yes. Jo. Agile. A, Agile, se na plaket. Ha, tani, Agile. Dërzohu. Do me leni të mendoh, Agile. Dërzohen. Ok, butrin ti meri është kuj. O, Eli, për zot një a fut kot. Po, ti duhet të zmadhosh pak, se ashtu nuk arrin të kuptohem asë. Po, të më thoshit. Atëherë, tani, kanë betur vetëm... 6. 2. Ok. Do një djallin apo me femrën? Si dush. Dhe djallin. Dhe e për në fund femër. Ma shkull e kënë që. Qa i ke bëj, duke si mi lingot. Tani nuk duke... Mozik! Muzik, se thash mozik. Duaj. Prita ki, prita ki. Flori mu ma jesi. Mu ma jesi, mu ba jesi. A ka jo. Jo, Flori, jo, Flori, jo. E kem, e kem. Maluma është të dvabë. Maluma është. Deshëm e vëm vetë orkizëm në së thëmë. Ja, Maluma. Deshëm e vëm vetë orkizëm në së thëmë. Po, Gjeta. Me kërë bë 5 dë. Deshëm e gjeta. Po, Gjeta. Me isha të taj dërnë që ta kisha dhe Maluma orkizëm në së thëmë. Deshëm e thëmë. Fe, po ja që e thëmë. Mo thëmë është di ta gjeta. Me thëmë orkizëm në së thëmë ose nuk kuptoj njerëzit. Tu e shqip që do të thëmë. Nuk duha. Atëherë. Pesë të duha. Oj, oj, më fali njerëz, po kam turpë. Betoj, do me thaj në greqisht, betojmë në Zot që doja ta thoja i pari, e tha në greqisht se. Kur betoj, ta ke në betoj greqisht. Atëherë. Kam fajnë. Fito ta një në fund. Që që asin ka trova, o. Kjo është fund. Maluma në flori, ma je. Tajna! Se kam të reguar akoma. Tajna, tajna. Po, po, tajna, është për Zotin të ke gjithë në direkt. Këte e ka gjetur... Po, ti se pe akoma njërë, si e gjetë, pa... E pa, kështu e nga që e kisha këshu, pra ndë duke folur me që i pra ndaj. E gjetë. E gjetë ka shkollaj. Këta, edhe unë nuk e di si e gjetë ka shkollaj. Unë besoja se do e nga tronit me Loredanën. Po, si do ta nga tronin, ne kemi qënë fillim të video që për shto femër të themi tajna. Edhe normal që të da kështë vendos njërë. Bravo, Angle. Shkove të pafti në tre, bravo. 5 metre fitova. Po, mos nuk duhet ta lëvizësh, Angeli. Farë nuk duhet ta prekësh. Eli. Eli. Po, unë jam. Eli. E gjithë e po, unë jam. Êshtë po dhe a i me ja prit. Eli. Sa rota, me screenshot të bërë. E screenshot të dëmë duhet ajo. E kuptova fill, që është Eli. E ti tani qa e di vetën dip që nga e vure atje? Jo, po ti e dhe dhe u jam përshë. E ti. Nuk ishim vetëm shqiptar, se Maluma nuk është shqiptar. Okej, kishim vetëm VIP-a. Si thonë do bëjmë në një ditë VIP?
Ok, bol tani, bol. Edi, ku atë mbyllim dhe këtë video, ta mbyllim në paqet, lutem. Pra njerës, kjo ishte video për sosh, presoj që ketë pëlqyer, mos arrojnë të bëni një like, subscribe, comment, mos arrojnë të shtypni atë zilin që çdo herë kur postojmë një video, ju ta shikoni të parët. Ta shikoni të parët, dhe... Miru pashi me një gjë! Dhe bashkë kështime në video në nga të shikuar. Pashi! Pashi!